jagë një të mirën, bjotetarit e njëris, dhe të larit o shtisë që njëtarit Kosovës, bashkëtarit ton e krem me tushu. Kjo mbledi komemorativë është organizuar me kështetre komunës e Perizaj. Andaj për një fjallë rasti, doj para jush në nënkërëtarën e komunës, Zotrik Mirzir Ali. Të ndërgura familje të kështurët kombit, invalid të luftës, veteran të ushtërisë njëtarit të Kosovës. Të drejtuar drejtuës, të respektuar drejtuës i profesur të rrëzatëve të dojnë nga lufta e UQK-së, dhe botet të ndëruar përfasurës të institucionet e shtetërore, zone dhe zëtërim. Së më mbëllë i këto rapo, shoku ynë i dashur, miku ynë, patrioti i devatëshëm, veterani i luftës, se lartesh me të ushtërisë të lindarit të Kosovës. Unë mbëllëm që një dit pas vdekjes të ti, të bëtëm së bashku e të themi lam të mirë. A i fizikisht nuk është sëtë këtu me ne, por edhe sëtë, edhe nesër, e gjithmonë do t'jetë me ne, në zemrat tona, në mendet tjona, në bujtime tona. E di që se cili për jush, se cili për nesh këton, ka shumë qka që ka të kujtoj për ti. Ka gjithë se cili për nesh, për jetim dhe të shumë të apëtër. Kjo sepse Rabi ishte veçant, e Krimi ishte veçant. Ishte i dashur, i kujdesshëm, i respektushëm, me se cilin e për se cilin prej nesh. Ishte kudo e ishte me shukë. Por, jam i sigur se pavarësirë se në qëllën kohë, ne të kujdojmë Rabin, në kohë vështirët luftës, apo në kohët e mirët pas luftës, busisja përheshme që e ka pasur dhe humorin e majët gjungës do të mbesin portreti ti në mendjen tërën të se cili prej nëshë. Si për të herë të tjera, aji edhe sot në bërë i bashkë, por sot që të gjithë jemi zemërthyër me për të nëmbje e më rratë në sy. Sot në mblodhëm për të dhëmë në të mirën ati, miku tonë të shkrajnë, bashkë luftarët tonë shëmbodorë, luftëtarit të liris, veteranit të UQK-së. U mbledhëm për të thënë dëmë të mirë e kremët ushit, komandant Rabit. Luma i që kaloi në përletësi, duke në dëmë të mirën e fundit, si njën nga më të shquarit luftëtarit të liris. Si njën nga të parët që formuan rreshtat e luftës për shlerim në ushtërinë shtërimtarit të Kosovës. Vërtit, është e pashmangshme në rëndja, janë pashmangshme edhe lotët e piklinje për ndarjen nga jeta të bashkëshortit, të babajt, vlajt, shokut, mikut i bashkëshortarit të unë. Por, krenëria për veprën lavdishme që laj pas vetës duhet të bëjnë më të fort edhe familjen, duhet të nabojnë më të fort edhe ne, shokve, mizve, të gjithë juve që jemi këto e ata që nuk e në këtonë. E zoshme, por vërtit krenëria për të duhet të amon një që kemi sëtë. Sepse e Krimi ishte edhe bashkërët i mirë, ishte baba e vëlla i përkushtuar, ishte patriot, ishte luftëtar i daluar në betejë e luftës për shtirim, gjithmonë i matur, sy pa trembur, i pa thyshëm e i pa lëkundur në përpjekjen tonë të gjatë për lirinë. Ai ishte nga ata të parët që formuan rreshtet e gjallë të ushtrisë lindore të Kosovës në rajonin tonë. Duke qenë ndër Zotës e i gatshëm për çdo sakrificë në trajektorën e gjallë e plot gjatë drejt Liris. E Krimi ishte shembull. Në mes të emrave lavdisë, sakrificës për liri, shkëlqen krenar emri i tij. I tillë ishte e Krimi, prandaj të tilla vlera bartë ai mbi supe. E tillë ishte edhe dashuria e tij. Veprat e tij, edhe dashurisë, sakrifica e lufta për liri, kanë zënë një vend qendror në portretin e lirisë që ndërtuar me gjatë sakrificave dëshmore, invalidët e luftës, luftëtarët e lirisë, martirët e gjithë patriotët e prezave të tërë. E Krem Tushin, komandant Rapin, do ta kujtojnë si një intelektual, si një luftëtar të devotshëm, si një luftëtar të guximshëm, fjalë pak, por
përkushtuar pa dikundër në vizionin e tij për lirinë. Ai këtë e mëshiroi të gjithë në gjithë jetën e tij, gjatë luftës për liri, por edhe pas saj deri në frymën e ditë fundit. Vërtet është një mëshirë për familjen. E ndërruar familje për ju, shokët e mes të ti me cilët, a i së bashku ka ndarë dhimjen, vuajtjen, mërzin, suksesin dhe gëzimin, por e falëndrojmë Zotin se zemra ti përshojë se rahuri duke e parë të realizuar përpjekin e ti dhe bashkëlëftarëve të ti. A i mbyllë sytë për gjithmonë duke përjetuar Kosovën të lirë, shtetin në zhvillim e sipër, me perspektiven e saj për përparim. Liria Kosovës në themelje ka gjakën e dëshmorëve të martive, ka sakrificën e brezave të tërë, ka luftën për liri, ka luftën se cilët zhjithë se si li prej nesh, për sa tjetë jeta i kemi bashkë të rrasojmë të ditë me punë e përpjekje për të bërë më të mirën. Sepse kjo ishte amaneti patriotëve në përbreza, ishte amaneti të dëshmorëve, kjo ishte edhe krye fjalla dhe besatimi luftës sovë për liri, e përpjekja jonë e pasfirimit. Këtë rukëtim të poplit tonë e ka vrituar herët e grime, sepse edhe vetë ka jetë në për këtë rukë duke qenë edhe prijes edhe shambo. Të ndërruar zonja dhe zotrejnë, të ndërruar dhe respektuar shumë familjën me të uqqi. Një vdekit t'il pas një jetë të dënjit e atëshme, e të përmbushu me të kashori ndaj familjes, ndaj dhejot, e nda shqoqëris dhe të ashtu të shëronë të gjithësit se libere nesh. Dhe ju vetëm, nej. Përëndaj, sëtë nuk jemi mbledhur këto vetëm për të dhëmë lamdomirën vabit. Jemi mbledhur të jëthejme shpirtit ti se kemi qenë dhe gjithë një do t'jemi krenar me të. Gjithë një do t'jemi krenar që e patëm shok me e bashkuftar. Jemi mbledhur këto për të bërë vlerësimin tonë për të, për mundin e ti, për punën e ti. Jemi mbledhur për të falënderuar atë dhe familjen e ti. Gjithsesi, më tepër me zemër se sa me fjalë të cilat dje sot po thuaj se na kanë humbur fare. Prandaj, faleminderit e krem për dashurinë, kujdesin dhe respektin që na ke ofruar gjatë gjithë jetës. Faleminderit rrah për përkushtimin tënd të përhershëm dhe të gjithë popullit tonë, për të cilën përkushtim sakrifikove rinin tënde, familjen tënde. Shpirti yt u prek në paqë. Të ndërruara familje me tumshi, të ndërruar shokë, miq, kolegë, e bashkëftarët e krimit të rrapit, të ndërruar familje dëshmorëve, ndjenjani që së pari në emrin tim personal, në emrin familjes sime, me emër të kryetarit komunës, Zotit Agim Aliu, i cili nuk është këmë, më lejani që t'ju shkëri kushtimet gjithve më sinqerta nga zemra. Lërdi i qoftë rrëpët, lërdi gjithë dëshmorëve të kumbit, shtirë t'ju prejtë në paqë, lërdi i qoftë për jetë. Këto është që dëmë pa fjallë që sësri nga ne, duke në plakosun, dhejmë bjerë piklinë, por është vepra ti e lërdi shme që me dhe prashigimi duke qenë luftari liris, veteranë në ushtri shkrimtarit Kosovës, sakrifica për liri aje që e bënë krenarë gjithë të cilin nga mene. Andaj në tëtë moment, thëj para jush për një fjallë rasti kryetarën organizatës e veteranëve të luftës u gjekës në Perizaj, i zotë i Rafis Sindiu. Shumë e ndjerora dhe respektuara familje Vitushi. Lojmi trisht për zgjekën e krimit dhe të ndikit të gjithë, të ndikit familje, shokët, misët e krimit, të ndikit të gjithë sytetarët e Perizajit. Por ma se shumë ti nga të nditi ne, veteranët e ushtrisë që i tarë të suës. Nga të nditi ne shokët e luftës të kremi. Shokët me të cilët e kremi ndau, istikomët e luftës, ndau atë pak bukë që kishte një spërësion, ndau atë pak municion luftë që kishte. Pra, kjo nuk është aspart e lirë për ne veteranët e ushtrisë që i tarë të suës. E kremi lindje dhe urejtë që në koshore, shkollën qëllore e kreon punë kërshore, shkollën e mesme në Zërizaj, kurse studimet në vjëmën një gjerisë elektrike i kreon Prishtin. Me të përfunduar studimet, e kreon në punësua në Arsetin, punë të cilën e kreon në pasion dhe profesionalizm. E kreon i kushtojë rëndësi të veçantë
përgatitjes profesionale të nxënësve, por më së shumti frëzimit të nxënësve në frymën e edhe dashurisë. Dhe kjo punë nuk kaloi pa vërejtjen nga veteran, nga veprimtar e qoshtes kombëtare të asaj kohe që vepronin në Shërizaj. Një rastin e parë, kur kërkuar që të përzihet një grup të rinjish për të shkuar në përgatitje ushtarake në Shqipëri, pa hezitim e kremi u përzgjodh nga të parë. E kremi edhe një përgatitje të ushtarake të reguar një intelezent të jashtëzakonshëm në përvesimin e orëtit të luftës. Pas përfundimit të përgatitje të ushtarake në Shqipëri, e kremi u kthyen në Kosovë. Dhe nga si moment nuk përshoj si punuar i me shokët që ishte në Shqipëri në përgatitjen e terenit për fillimin e luftës për shkelimin e Kosovës. Në ditët e para të formimit të në zonës operativit në rritimës që u bo në Kremi, e Kremi u bashku e shokëve të luftës. E armja e Kremi ishte jezak, ordja e Kremi ishte jezakurisht e rëndësishme, pasi që e Kremi ishte përgatitur në organizimin e strukturave të ushtrisë në tojë Kosovës. Po sa qërësh, kontribucja e Kremit ishte malë në të gaditje e ushtarëve të ri një përdorimin e orëve që keshëm atyre. Për shumë pak kohë e Kremi u vre nga shtopë organizativ i në zonës operativit e redimës dhe Kremi e vruan e prorë të larë në këtë në zonë operativit. Lendo të cekur, se për këtë entuziazëm, frëmëzim, pravdheje dhe shurit, e Kremi e trashigoj nga familja e ti, e dhe rotë të parë nga vlau i ti, Ademi. E Kremi është pjestori shumë betere, që u zhvilluan nga nëzurën operative, pastaj zurën operative, dhe në të gjitha këtë betere është shumë profesional dhe i sukseshëm. Për përshëndimit të luftës, e Kremi në evruan krejtor në ndërmurin në atërshme Elektro-Kosova, që e kreu me mjaftë profesionalizëm, me një mënyrë bërë rrithëmëllimin e kësoj organizate punëse. Gjithashtu duhet të kësuar, që në formimin e partijës dhe mërptegje Kosovës në Kajzaj, e kreu të ishte kodër i lërësuar në këtë parti. Thonë troqë, ku do së punoj e veproj e Kremi, ishte mjaftë e sukseshëm. Pro, në e sot humbëm një person me kontribute konsiderushme komptore. Humbëm një person të gjenitet shumë dhe shumë profesional. Që tjeti frizoj të humbëm një intelektual të gërfil, në e shumë të ljusë të humbëm ushtorin dhe prorin e daluar. Familia humbëm i matëdoshërin e tyri. E Kremi kalon një zbrasit mollë në familje, në shëqëri, që e shpresoj që kësë vërësi të apërbushën që mirët e Kremit. Lavdi jetës dhe vepër të shokët tonë e Kremit Ushi. Falenderit, Zëpër Sebio. E Kremit Ushi, përveç kërëtetari dhe dhuar i orëve të parë të kushtrimit për lidri, ishte një shqetar shëmbullore një familjari për kushtuar. Andaj me këtë rast për një fjallë e lastit për paracitër biografinë e të ndjerit, stoj para jush, në besën e të ndjerit zonjëm Tijana me tushin. Më dhe rëmë të pranjë shumë. Kërshme të ashtar një nga fjallimet më emocionale që më karoha dhe më të ndi që më mëne e ndjerë. I më fjallë. Edhe fillën e shku për një gjesë për emocionet, po dhe që e një fri aqën tonë. Edhe më nëzit atyre fjallët e ndoshtë e këto një gjendje të tonë. Sot jemi këtu për këtu aqën. A gjithëm se Kremi Tushi, cili lindin koshare në vitin 1950, si gjalli i bogër, si sugalli, angës gjallë, jajër me Tushi, dhe dhe gjyshë se bitve, kifte me Tushi. E ishte vlau i bogër i Natijas, Atenit, dhe Zenebi, e i Mere. Kur flasin për ditë e hershme, jetës ti, për mu është pak fështirë me folë për to se nuk isha të shvitarë i rastin. Po me gjithat e nga storjet e mëdhajat bukra që kom ledhë gjatë viteve, kom rritë me kryu një vizion, një figurë, një film rrëth aqës të. Kur flasim, nga jo që kam dëgju prej
gjyshin, gjyshës, bodhës, oqës, halave, kushërive, rrethit e të tjerve. Kam kryu një vizion se kremi në ditët e hershme të ti ishte një gjallë shumjur i matëm, i këndshëm, i gjallë, i harishëm, për pjatë tjetë dhe pa kryo fort. Në mendin time kam kryuar një film ku aqa jemi ishte një kombinim fenomenal i asaj që unë kam dëshmuar dhe fëmijë dhe ti të kësa rritëshe. Dhe të rritëja, të rritëja e qëllë. Ishte një gjallë shumë i dashur, në respektushëm dhe këmë gullës për të rritë qëllën dhe ti. Përveç me shëtëpi e shëqëri, a ishte i dashur dhe i respektushëm edhe në shkollë, ku ishte shambull, edhe në universitet, ku ishte shambull, e edhe në punë të ti të masë të qëtëpa të kjeshme në proletinit pjesa profesionale. Kjo është ndoshta ajo që ka bërë një njëri të jetë të dashur dhe jo vetëm për familjen, po për të gjithë ata që e njohën e kremin gjatë tje rutinë, që ishte afisesht, dhe ishte më shkurtër se që duhet. Rukëtimi të ishte një kronologji e vera dhe të rritjeve, ku në fund haj gjithë mund do të triumfante në qëllimit e ti. Aj, përve që ishte kremaria e prendeve, gjithashtu ishte kishte buroja vlezërit e ti e përgjithit e motrës. Por jo vetëm kaq, dhe se gjithë shka dhe ti përriti, Zoti dërgoj një angel brojtës. Ajo ishte gruja dhe shoqja e ti dhe tashër dhe dhe pësushtë në jetë, nësa ja të rrje. Bashk, ata ishë një epitone një dashurie e të gjike, si që mësoj një më libra o shojnë në fitma. Ashtu si ajo përritej, përritej edhe rreti i ti familjar nga gjokë dhe shoqëria, se dhe ndjenja e ti për të mbrojtër njerësit e ti. U shqyrë dhe ndjenja patriotike nga familja, a e të ndosi që të qunë të përfundimisht të gjithë shqiptarë të familja e ti, dhe se të të mbrojnë të atë qoftë edhe nga gjokë dhe ti. Një ideale të cilin e mbrojti jo vetëm gjatë angazhimeve të viteve të nëmë pjeta, a tërë në filmën e fondit, e që ishte tja. Dhe kështu në vitën në të një, ashtu siqë, e ceko, e cekën para arsit e me, para pasit e me, a që së tim ju shua dhe një emër, Rapi, emri me të cilin e njojnë vlezrit dhe motrat e luftas. Vlezrit e motrat e gjakot, ata që sot i thonë jam të mirë në të tjetë, dhe ata të cilët e breshtë të pëdashur i vrijet e rapshit. Në këtë rast, duhet të falëndërojë dhe Marlin Memën për atë që ka gravitur emrin e ti në gurin e Shqiponjave dhe ka vendosur atë në mesin e Shqiponjave. Dhe kësa e themi jam të mirën, unë parasyve ka maqën të qeshur, të dashur, i cili ishte i kënaqur që jeta ishte atë që kompletuar. Besoj se të gjithë ne do të kuptojnë, kujtojnë si një shembo të dashurisën dhe familjes, të ngushtet të gjërë, shokve të luftës dhe të paqës, dhe të gjithë atyre me të cilët ndonë të gjërë këte. Thonë se, kur djerë ju vdesa një kundet, por energjia e ti vetëm shëndrohet në të qëka tjetër, sot të kuptoj. Energjia e ti pozitive, vazhdojnë për të jetuar në se cilin nga një. Një nga tëre musketirët, dhe nga fizikisht, për të vazhdojnë, për të rëndërujtën nga darët. Ja. Rëmë në pache, birë, burë, bëdë, aqë, dojë, kushere, vla gjoku, shokë, dhëmbitë gjitha, rëmë në pache, rëmë në kushere. Dhe bjeri Kosovës. Ju falemderit që të të. Falemderit, Zërëm Tushi. Kremi e Tushi ishte kujtetari orve të para në valet e ushqyës qenitarit Kosovës. Dhe qene dhe e provër i saj. Andaj, kër një fjallë në asti, këtori ishë komandantin e zonës operative të rëndëvedimës, Zëbëri Shukri Buja. Gjatë luftës, kër në vritës e bashkëtarët, ishte e rëndë për të kalonim dhimjen me ngushlim s
se në tishim për e teorin, në tishim për gjerim. Yes. Pas luftës, kur për në ikë, në më shimë, shokë e tonë të orënës, pas luftëtarët, për është e rëmë. Dhejmë janë vështirë, pa e përpallonë. Ku të gjerë bushet, të pëndrojemi, të gjerim ushim të veprat e tyre, të lufta e tyre, të lirija e Kosovës. Me të remin ishim bashkë në mendeme që nga fillet e luftës deri në përfundimin e saj. Rapi, si që njihnje në luft, u emrua shefi sektore të ndërlidjes në komandën e zonës operative të vetëlimës. Sektor që ishte veshët dhe zëri i koduar i ushtërisë këndarë të Kosovës. Në odhvoqit të sektor, për inxinjer profesionistë të tjerë, për të cilët do të veqoja suksesin e jashtë zakonshëm në të thejën e ndërlidjës, si që një dhe ne, të cilën ndërlidje e odhvoqit e prejnë. Po shtu, kështë sektor, parritje të projektonte dhe realizonte prodhimin e rrëmës për komandën në zonën operative për mes ujit. E kremi që nga pas lufta e odhvoqe korporatën energetike në Parizaj, punoj me përpushtim, i dimoj shumë bashkëftar në punësim dhe zeroj e rjetin modern të rrëmës vere, pa tjetë të edhe pëshatën të të rrëmë. Po, në bitë gjitha, e kremi ishte e prori arsyshëm, i guzimshëm, udhëhes e menagjeris u kjasë. Ishte njëri që së ndohë kur nga rruga e drejtë, mbrojtës dhe asetu si kësa e rrugë. Njëri u që mbrojti idealin e ti dhe toni, idealin për liri. Funoj për alëzimin e andrës së prejzeve për shtetin e Kosovës si një hap i madhë të rejpashkimit këntarë. Një lehtë i qohë dhe u Kosovës, komandant Rapi, plati, luftës dhe vejperës që komandonë. Përëndere, Zotri Buja, ti tjema të shokë me e rëfirë në kutin pjote që pasurojnë biografinë e gjithës e cilë. A në e para jush të ndiruar pranishëm të për një fjallë rasti nikën e të ngjeri, Zotri Gjimper Topalli. Unë në kohë se si të tjemi lasemi të emocionuar në këtë momente, po përqenojmë kujtimet e fundit dhe ndore në fundit. Shukën të në të i dërë Europi. Andë dhe gjithë bashkë me thore e këto që ju një në shlikme. Unë po të poti që Europi në të njënë. Dhe unë krejtë si gjyë normale, zhvillime në Kosovë. Letëm në rëthëm nga ajo normale për që ishëm në të kohë. Ishte bukur vështirë, të hasje në karaktere dhe personalitete, që ishte Rapi. Unë nuk dua që përsëris gjithë fjallet e parafolësve, por vetëm dua këndoj një kujtjenë. Për e atyre ditë vetë pështirë. Ishte dota 32, nëtë e njëmë, kër ne duhet vendosëm si gërë pestet pështarët. Të putë qëmë kofirit, në atë kohë, me vëzlapin, nga kohërën në municipë e të rëndë. Dhe përpësim në aktë kërkuar i një sakrificje dhe ojtë veçantë. E kremi në të ko, e kishte tri javë që ishte martuar. Sa për ishte martuar në bashkësortën, e jetës të një linjë. Gjithë shokët, më mbëllëdhë me dhëmë drapë, nuk e kishte ma përët, e kremi. Ne po futëm e në kufje, e rreti që ndra, ke nevoj me kriju familje, pa jo. Unë ka të shkojnë jo dhe dhjelëm. Unë për tjetë të kam një nusë që kojnë në liri.
Për kam dhe një nushe tjetër, që po është e kam gjeri. Dhe për këtë nushe në mo dhe gjerin e dytë, dhe të e përdoj gjerin e parë. Andaj, bëshurte e kremit. Gjeri, tringa, tremit, angel, akden, primer, një familje me një trumë, thejëdhar, bërur, 3-3, luftarë, gjithë bashkë luftarë, ju që jeni të krejmit, komandant, deputet, që jeni krenarë, për rapin, për jetën e tina, të kujtojnë me ndirë me respekt, sepse rapi i kishtë e veçanjë të vetëa, i kishtë e bumorin e vetë, i kishtë e dëshurin e mollë për njerës, i kishtë e dëshurin e mollë për njerës. Nuk kufizohi vetëm në lirinë e Kosovës. A e kishtë e një dëshirë e zakonisht mollë për të porë të unifikuar në gjitha trojët të në shqiptarë. Dhe në atë malë konsideroj që ka njëtur për i kësaj bote. Uroj që familja Europit, në tre inxenierë që i kalon pas trimin, trimin, Angelin, të vazhdoj me punë në tyre të shkërqej atëdhejën Europit, bashkërqish e ka shkërqim, ajë me plumba, me djerës, me gjak, me sakrificë. I falenderit. Falenderit, Zekrit Apari. Tani do t'i dzej një telegram në gushtimin nga Komisioni Pavarur për Minjera dhe Mineralje. E nderuara familje Metrushi, me dhimbje të thellë mësuam për ndarjen nga jeta e Krem Metrushi, ish shpontorit tonë të nderuar, i cili për rreth 8 vite kontribuoi me përkushtim të lartë deri në pensionimin e tij si inspektor i lartë i minjerëve. E Kremi do të kujtohet gjithmonë për profesionalizmin e lartë dhe etikën e tij në punë, si dhe për respektin që shpashte ndaj kolegëve, bashkëpunëtorëve dhe gjithë atyre që rrethonin. Mbushtimet tona më të sinqerta për familjen dhe të afërmit e tij. Në këto qaste të vështira, bashkëndjenjë dhe ndje me ju. I qofti i lodhe i lejtë dhe i Kosovës për cilën të shumë punoj dhe luftoj, u prejtë në pashë, të pikluar stati Komisioni për Pavarur për Minjera dhe Mineralje. Në mbyllet e kësaj mbledhje komemorative, luftoj të birin e të ndjerit, tri me tushi për fjallet ti në të mbledhje komemorative. Falenderoj Kanishëll, me lejane që në emër të familjes me tushi, të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit në këtë në të edhe komemorative në ndirë të babajt tim e krem me tushin rodit. Në në veçan di, mi sa në ndërem të veçan që shkën edhe për komunën e Ferizar dhe organizatën e veteranëve të luftës dhe nga në Ferizar për organizimin e kësaj mbledhje. Besoj se fjallet të thëna nga bashkë luftëtarët, shokët, të afërmit, e përshkruaj më smirit personalitetin dhe veprën e ti gjatë luftës dhe pasaj. I fali venderit. Pare në fund, ju njërtoj se vajinit të ndjerit bëhesën në ora këtëm gjetët të tridje në vajdojezër të fshatit Koshane. Lati jetës dhe verë për së njërtetarit liris e kre me tushin, bushtrimet e sinqet të familjës me tushin, bashkë të tarbe, miqve gjithë një orëve të të mjerit. I qoftë dhe mi Kosovës. I fali venderit për pjesmarit të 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 të